7 marsi është një ditë tepër e rëndësishme për mësuesit në të gjithë vendin, duke festuar festën e tyre, por duke na vetëdijsuar mbi të gjitha sepse ne jemi në një fazë të jetës për shkak të punës së përditshme të tyre. Unë do të shkoj në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës me një komunikim në Skype me Anisa Hidrin. Student të ndryshëm kanë kontribuar në realizimin e një buqete të madhe me lule në këtë universitet. Anisa, të përshëndes. E kam Anisa në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Anisa, përshëndetje. Përshëndetje. Atëra, unë fillimisht të përshëndes dhe të falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Është një ditë tepër e rëndësishme apo jo për gjithë ne së bashku? Po, pa tjetër, është 7 marsi, dita e mësuesve dhe e jona në të ardhmen. Cila është ti sigurisht, sepse je duke ndjekur arsyen fillor, apo jo? Po, pa tjetër, jam në vitin e 3 bachelor, arsyen fillor. Në kushtet kur të gjithë studentët e refuzojnë si deg, kjo në bazë të informacioneve që ne kemi, ju keni zgjedhur për ta vazhduar degën për të studiuar si, për të dalë një mësues edhe për ta pasur si profesion. Kush ju ka nxitur? Cilin shembull keni pasur ndoshta si udhërfyes të këtij rrugëtimi që keni nisur përsipër të merrni? Si fillim, ndoshta dhe dëshira që kam pasur për fëmijët dhe të merren me ta, ka qenë një shtysë e madhe, po sigurisht shtysa më e madhe ka qenë mësuesja ime e fillores, Vjolca Hoxha, të cilën e përshëndes shumë, e cila ka qenë vërtet një mësuese e rrept deri diku, por që na ka bërë mirë sepse na ka bërë të impenjohemi të mësojmë dhe të bëhemi dikush që jemi tani më, por ka qenë gjithashtu dhe e dashur, shumë e sjellshme, shumë e afërt, le të themi prindi i dytë ndoshta në shkollë. Mësuesi dje dhe mësuesi sot, në gjykimin tënd Anisa, çfarë ka ndryshuar si institucion, si rol në shoqëri tek mësuesi, sepse dikur le të themi që frika, le të themi që pushteti, autoriteti, nëse gërshetoheshin këto dyja me njëra tjetrën, kanë qenë edhe më të larta. Sot çfarë ka ndryshuar dhe cilat janë tiparet që do të dëshiroje të kishe ti personalisht në mësimdhënie dhe duke u dhënë këtë dije nxënësve të tu në të ardhmen? Si që thabë dhe juve, më përpara ndoshta ka qenë dhe frika, mësuesi u shifte si një rol tepër i rëndësishëm, i cili është dhe sot, por themi arrogant ndoshta, nuk është termi i duhur. Mendoj se ka ndryshuar shumë në bazë të reformave që janë bërë në arsim. Nxënësit kanë më shumë përparësi, janë më të zhvilluar dhe kjo ka bërë që ato të kenë më shumë benefite dhe më shumë, si të themi, mësuesit... Ti jeni absolutisht edhe më të përgatitur. Anisa, e shikon si sfiduese, sepse unë zgjidha që ta kisha këtë bisedë me ju personalisht, ndryshe ndoshta nga gjithë të tjerët që mund të trajtojnë edhe çështje me vetë profesorët sot. Ju jeni një vajzë që do të vijoni studimet dhe do të jeni mësuese të ardhmes. I shikon politikat të mirë hartuara për mësuese të paktën këto lëvizet e fundit që janë bërë në sistem? Mendoj që ka nevojë dhe për përmirësime, deri diku janë okay, por është shumë sfiduese, duhet të jesh le të themi shumë i fortë për ta përballuar këtë gjë dhe normalisht. Nuk është se e ke parë zgjidhjen për të ikur jashtë ndonjëherë. Si çdo student edhe ka menduar, por nëse je i aftë dhe mund të arrish atë që do dhe në shtetin tënd, është më së normali që do të vazhdosh këtu, dhe pse jo t'i japësh shtetit tënd njerëz të cilët mësojnë, punojnë më shumë, benefite për shtetin, le të themi. Për shembull, nëse të emëroj në një fshat të largët të Shqipërisë, do të shkoje për të dhënë mësim? Kjo pastaj varet nga kushtet, sepse ju gjithë, unë personalisht, duke qenë se kam dëshirën shumë të madhe ta bëj këtë si punë dhe si gjë, të merrem me nxënësit, do e bëja. Pse jo, do e bëja. Nuk është në favorin tim, ndonëse nuk është shumë në favorin tim, le të themi, por për nxënësit do e bëja. Do e bëja. Dhe mua më vjen mirë që e dëgjoj këtë nga një re, cila është në vitin e fundit të studimeve dhe ju sot çfarë keni organizuar në Universitetin Aleksandër Mojsiu Durrës?
Neve si grup kemi organizuar për 7 bashkë dhe 8 marsin, duke qenë se janë të dyja fshat të rëndësishme. Kemi punuar lule, letre, të cilat i kemi kompozuar në që i ndodhen brava meje, 7 dhe 8. Duke e parë si një shenjë falënderuese për mësuesit dhe nënat, që fundja pa to nuk do ishim këto që jemi sot, kjo fal grupit që neve jemi, në bashkëpunim bashkë me pedagoge Fioralba Satkën, e cila ishte një mbështetje shumë e madhe për neve, kemi organizuar diçka të tillë, të cilat janë punuar gjithë nga studentët. Dhe mua vjen shumë mirë për të gjë, nëse mund ta kthesh pa kamerën që të na i tregosh edhe të gjithë pamjen që ka marrë universiteti në këtë ditë të rëndësishme, siç është data 7 mars, dita për mësuesit tanë, të cilët absolutisht ne gjejmë edhe formën për t'i vlerësuar dhe për t'i falenderuar. Anisa, unë të falenderoj që të kisha në këtë komunikim të drejtë për drejtë për gjithçka që ju keni realizuar, ju keni bërë, ti personalisht ke ndërmarrë për të studiuar në arsimin fillor, do të jesh mësuesja e së ardhmes. Ke një mesazh të fundit për ta mbyllur së bashku? Patjetër, siç ka ndodhur dhe me mësuesit tanë më përpara, për kushtimi, pasioni, përpjekjet e tyre të palodhura, të cilët formojnë të ardhmen e jetëve të panumërta, siç dhe roli i tyre shtrihej jo vetëm në pjesën e arsimit, por dhe në zemrat dhe mendjet tona. Mendoj që dhe unë do bëjt një të njëgjë, mësuesve i them që të vazhdojnë të frymëzojnë, të ndryshojnë dhe besojnë tek studentët dhe nxënësit e tyre. Dhe i duam shumë. Faleminderit Anisa për të komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit juve. Të nderuar miq, ky është edicion informativ i orës 12 në Panorama Televizion, bashkë miru takofshim.